Që i ki parë që si ku marrë. Kush on kjo qika? Ke marrë përforcime? Nuk i nevojti me ditë për këtë qikën kush është hiq. I merr paret edhe para syve nuk më del më kurr. Po be, po pse po mi kthen paret, ti e din që unë s'jam zor për këta. Ty nuk po du me të pas borxh. A është e mjaftueshme që kjo si arsye? E ja, po i merr paret, se nëse largohemi na, ta di që me neve më kurrë nuk keme pas më. Oh, hello shantazhuese, si urdhëroni? Pis na e dim krejt situatën që ke boti me motër burimit. Edhe nëse kërkush nuk ka më të lajmëru në polici, unë me dur të mija ka më dorëzu, ta dish. Cili burim, kush o ai? E din ti shumë mirë kush është burimi. Pis, merri paret se nuk kam kohë me hup me ty. A veç qito jena? Që ka si go morën? Po, a din kur mi ke marrë ti? A pe sheh se inflacioni u rrit, çmimet kanë hyp. Edhe, çka me bo unë tash? Qysh qa me bo? Me ma dhon kamatën. Ju e dini unë qështu punoj.